Përshëndetje. Pasi kemi trajtuar Republikën e Kosovës, pra trajtuam një ndër treva shqiptare, gjithashtu mësuam edhe vendodhjen e Shqipërisë, do të trajtojmë sot trevat shqiptare në një vend tjetër të Ballkanit dhe konkretisht trevat shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Pra do të shohim kushtet natyrore dhe ato të popullsis apo të ekonomis të këtyre trevave shqiptare. Kushtrien, pra çfarë pozite geografike kanë trevat shqiptare në Maqedoninë e Veriut? Shtrien në perëndim të Maqedonisë, shikojmë hartën, nga kufiri me Kosovën në veri, në jug deri në liçenin e Ohrit dhe të Prespës dhe në perëndim deri në kufirin me Republikën e Shqipërisë. Kjo është vendodhja e trevave shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Kjo pozitë gjeografike është mjaft e rëndësishme sepse këtu kalojnë disa rrugë të rëndësishme të cilat lidhin këto treva me vëndet e tjera të Balkanit. Le të trajtojmë kushtet natyrore në radhë. Ndërtimi geologjik. Truali i këtyre trevave, pra në Maqedoninë e Veriut, përbëhet kryesisht nga shkëmbi magmatik dhe sedimentar, me të cilët janë të lidhur mineralet e qymyrit të llojit linjit në fushgropën e Pelagonis, kromit, hekurit, gipsit. Format kryesore të relievit janë malet, fushgropat dhe luginat. Malet më të rëndësishëm, malet e Sharrit, Korabit, Bistrës, Stogovës, Jablanicës, Galicicës e të tjerë. Zonat e ulta, fushgropa e Pelagonis, që përbën nga fushgropa e Prilepit dhe e Manastirit, Epologut, që përbën nga fusha e Gostivarit dhe e Tetovës, e Shkupit, e Kërçovës, e Ohrit, Gropa e Prespës, Lugina e Vardarit dhe Lugina e Drinit të Zi. Leti të regojmë njësit kryesore të relievit në hartë. Pra fillojmë me zonat malore, malet e Sharrit, mali i Korabit, mali i Bistrës, mali i Stogovës, mali i Jablanicës, mali Perister e të tjerë. Cilat janë zonat e ulta? Fushgropa e Epologut, fushgropa e Pelagonis, fushgropa e Shkupit, fushgropa e Prespës dhe ajo e Ohrit. Këto janë disa nga fushgropat, pra disa nga zonat e ulta të trevave shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Dhe dy lugina lumore, lugina e lumit Vardar e lumit Drini i Zi. Vazhdojmë me një veçori tjetër të natyrës. Klima. Këto treva kanë klimë mesatare kontinentale, ku temperatura mesatare vjetore e korrikut është 20 gradë deri 22 gradë Celsius, kurse e janarit 0 gradë Celsius. Reshjet luhatën nga 650 mm reshje në vit në 1250 mm reshje në vit. Pasuritë ujore janë të shumta, përbën nga lumej, përmëndim Vardarin, Treskën, Radikën dhe Drinin e Zi, të tregojmë edhe në hartë, pra dhe herë, Vardari, Radika, Drini i Zi, Lumi i Zi, dhe nga disa liçene ku përmëndim liçenin e Mavrovës, liçenin e Ohrit, liçenin e Prespës. Tokat.
Tokat janë më pjellore në fushgropa apo luginat lumore dhe në zonat kodrinore dhe malore nuk janë pjellore. Bimësia përbëhet nga kati dushqeve, i ahut dhe i halorve dhe kati i kulotave alpine. Cilat janë disa karakteristika të popullsisë? Këto treva kanë popullim të hershëm dhe të vazhdueshëm. Në lashtësi, populloheshin nga fisët ilire të peonve, linkestët dhe dasaretët. Vendbanimet e hershme janë Heraklea, ose manastiri i sotëm, Lyhnidi, ose Ohri, Uskana, ose Korçova e sotme, Stupi, Shkupi, o e nejen Tetova. Si pasoj e dyndjeve slave në shekullin e 6 dhe e kushteve të vështira të kësaj popullsie, pra që pasoj popullsia nga këto dyndje, popullsia shqiptare ka emigruar në mas. Dhe në fakt, jo vetëm në këtë periud, por vazhdimisht popullsia shqiptare trevave Shqiptare në Maqedonin e Veriut është një popullsi që vazhdimisht ka emigruar për shkak të faktorve politiko-shoqëror apo faktorve ekonomik të popullsisë. Shtimi natyror i popullsisë është i lartë. Dëndësi më të lartë ka fushgropa e Pologut, ku ndodhen qytetet Tetov dhe Gostivar. Qytete të tjerë janë Dibra, Struga, Shkupi, Prilepi, Korçova e të tjerë. Veçoritë e ekonomisë. Aktivitetet ekonomike që janë të zhvilluara në trevat shqiptare në Maqedoninë e Veriut janë buqësia, e cila është më shumë e zhvilluar në fushgropa dhe luginat lumore, përmendim këtu fushgropën e Pologut dhe të Pelagonisë, apo luginën e lumit Vardar, apo lumit Drinizi. Blektoria, bashkëtimi i gjedhit kryesisht, por edhe i bagtive të imta. Bletaria, në zonat malore. Turizmi, ku llojet e turizmit të zhvilluar janë turizmi malor, në qendra të tilla si Mavrova apo Malet e Sharrit. Liçenor në liçenin e Ohrit, por dhe në liçenet e tjera. Kulturor në qytetet e tila si Ohër, Struk, Manastir, turizmi i gjelbër e të tjerë. Rezervat e qymyrit linjit janë të rëndësishme për prodhimin e energjisë elektrike. Ktu mund të shikojmë një qendër nga pika turistike e Mavrovës, pra ku zhvillohet turizmi i bardhë dhe turizmi malor, kurse në foton tjetër, shikojmë një foto që tregon për kongresin e manastirit, i cili u mbajt nga 14 deri në 22 nëntor të vitit 1908, dhe në këtë kongres u miratua alfabeti latin i gjuhës Shqipe me 36 shkronja. Për mbledhurazi, t'i themi edhe njëherë ato çfarë trajtuam në këtë temë mësimore. Ku shtrihen trevat shqiptare në Maqedoninë e Veriut? Shtrihen në perëndim të Maqedonisë së Veriut. Nga kufiri me Kosovën në Veri, në liçenin e Ohrit dhe të Prespës në Jug, dhe në perëndim në kufirin me Republikën e Shqipërisë, kurse në lindje në luginën e lumit Vardar. Truali i këtyre trevave, pra shkëmbit që ndërtojnë trualin e këtyre trevave, janë kryesisht magmatikët dhe shkëmbit sedimentar. Disa nga format e relievit janë malet, përmendim këtu malet e Sharrit, korabit, e Jablanicës, mali i Bistrës, i Stogovës, Ali Galicicës, Pelister e të tjerë. Disa nga zonat e ulta janë fushgropa dhe lugina lumore, ku përmendim fushgropën e Pologut, fushgropën e
pelagonis, luginën e drinit të zi, luginën e vardarit, apo të lumit të zi. Çfarë klime kanë? Klima e këtyre trevave është mesatare kontinentale, sepse janë në ndikimin e masave ajrore që vijnë nga pjesa e brendshme e gadishullit balkanik, por dhe kontinentit të Evropës. Pasurit ujore janë të shumta, përmendim disa lumej dhe liqene, ndër lumejt përmendim lumin Radika, Drini i Zi, lumi Vardar, ndër liqenet përmendim Ohrin, Prespën, liqenin e Mavrovës. Janë treva të populluara që në kohët më të hershme dhe kanë vazhdimësi popullimi, pra janë populluar vazhdimisht nga popullsi shqiptare. Fiset ilire që jetonin në apo shtrieshin në këto treva janë peonët, linkestët dhe dasaretët. Popullësia është shpërndar në mënyrë të pabarabartë. Gropat apo fushgropat kanë popullim më të dendur se zonat malore. Degët e ekonomisë që janë të zhvilluara janë bujqësia, kryesisht në fushgropat dhe luginat lumore, blegtoria në zonat kodrinoro-malore, është zhvilluar turizmi, disa lloje të turizmit, si dhe është zhvilluar edhe bletaria apo aktivitetet të tjera të ekonomisë. Kam menduar që detyrë shtëpie ju të bëni një prezantim të vendeve turistike të trevave shqiptare në Maqedoninë e Veriut, ku ju mund të paraqitni me këtë detyrë pra antë një flet palosje apo posteri, ku të vendosni zonat turistike të trevave shqiptare në Maqedoninë e Veriut, të bëni një përshkrim të tyre, të përcakt të thoni pra ku ndodhen në çvend në Maqedoninë e Veriut dhe vlerat apo veçantitë që duhet të shtyjnë njerëzit për të vizituar këto zona. Faleminderit.